Mirë, nisim bisedën në studio pra me kolegun Gentian Alinani, redaktor sportiv, gazetar pra në Oversport dhe Tibo. Genti, përshëndetje. Përshëndetje. Natyrisht Partizanin e ndoqi edhe në Gori me sapo edhe tek seanca stërvitore djeshme nuk ka ndryshime plus minus. Nuk besoj të ketë ndryshime, diçka të tillë që e konfirmoi jo në mënyrë zyrtare trajneri Dritan Mehmeti në një intervistë që pati për Oversport pas konferencës për shtyp. Unë desha ta gacmoja pak kuptimin që nuk ka alternativa në stol, që do t'ju besojt njëtve lojtar, por ai tha që lojtarat që kanë ardhur janë, nuk janë integruar ashtu si ç'duhet me skuadrën, kështu që latë kuptoj që do luaj me t'njëtjet futbolist, vetëm tha se do t'luaj ndryshe. Ç'do t'thot ndryshe? Kjo është pikë pyetje e madhe. Çfar do t'thot ndryshe, sepse në Gori nuk pam një Partizan të qartë në kuptimin që qëndronte në mbrojtje të mande me kundërsul. Mishte një Partizan kameleon që ndryshoi mënyrën e lojës në gjatë 90 minutësh vet. Kështu që nuk e di se çfarë Mehmeti kanë mend kur thotë ndryshe mbetet për ta zbuluar. Megjithatë në për ta zbuluar patjetër, edhe për ta parë faktës që pritshmëritë janë që do të jetë një Partizan ultra defensiv me avantazhin e ndeshjes parë. E u reflektua kjo dje në ato pak minuta të seancës stërvitore? Sigurisht, trajneri kërkoi gjithmonë kujdes nga pjesa mbrojtse, gjithashtu kërkoi nga mesfusha që ata të ndihmojnë në fazën mbrojtse dhe mund të jetë kundërsulmi shpejtësia e Carës, e Skukës, mund të jenë ato që mund ta zgjidhin lehtësisht të ndeshjen, nëse do t'i lënë terren kundërshtarit, por edhe kjo është diçka e rrezikshme mendoj unë, sepse Saburtalo në ato minuta të fundit tregoi që është një ekip që mund vendos në vështirësi dhe të hap shumë probleme nëse i lë terren. Kështu që është gjithçka për t'u zbuluar. Partizani vjen më i qetë sepse ka rezultatin, fitoren ndeshjes parë, ka dy rezultate në favor, barazimin dhe fitoren, ka tifozët me vete, ka faktorin fush, kështu që gjitha gjasat janë për një mbrëmje pozitive për Partizanin, po dua të theksoj diçka, më ka pëlqyer shumë mënyra se si e kanë përgatitur prag ndeshjen drejtuesit e Partizanit, lojtarët dhe trajneri gjithashtu. Në aspektin e deklaratave, kanë qenë gjithmonë të matur në gjërat që kanë thënë. Kanë respektuar kundërshtarin, nuk kanë thënë që tashmë jemi kualifikuar. Pra ti do të heqësh një paralele ndryshe nga një euforie e neshtje e Tiranës. Unë nuk e thash këtë, po e le të kuptoj. Kuptohet diçka e tillë, edhe pse tek Tirana duhet të themi diçka që titujt që dalin nëpër portale nuk janë ata që thonë lojtarët, sepse në një portal për shembull del titulli do kualifikohemi. Por një lojtar i Tiranës apo i Partizanit e thot mes rreshtave që po do luajmë për kualifikimin. Kështu që edhe ato deklaratat e bujshme të Tiranës janë pak të fryra nga mediat, mendoj. Kështu që edhe ata kanë pasur respekt për Dudelanxhin. Tu ke një lloj të drejtë se bëra një gjys verifikimi me Osmanin që theksoi që nuk e kam thënë kurse si faktin që mbas shortit që kush punon me seriozitet ndryshon gjë. Zoti e ndihmon. Në rrjetet sociale një presje e kamuflon pak. Megjithatë, Gent, minutat e fundit në Gori dhan një sizëm të fort, u drodh Partizani dhe është frika që mund të përsëritet. Ne e prekëm pak edhe mbrëm. Realisht, ku është presioni, sipas gjykimit tënd? Megjithatë, ato minuta do të shërbejnë si një mësim për këtë ndeshje, që të mos ndodhë më. Por po zbuloj që Dritan Mehmeti në intervistën që dha për Oversport tha që nuk e kërkova unë të rrehiqen e ekipin mbrapa. Ekipi u tërhoq vetë sepse ndoshta e kuptoi që nuk mund bënte dot më gol, shpërdoroi 2-3 raste të mira dhe pastaj është ligji i futbollit i pashkruar, kur e sheh që nuk shënon dot golin e dytë, kur minutat kalojnë, atëherë të rrihesh prapa për të mbrojtur rezultatin. Ajo mund merret edhe si diçka pozitive në fakt, që do të thotë kundërshtari sulmoi, Partizani rezistoi, nuk psoi në transfer, kështu që mund të jetë një aspekt pozitiv që mbrojtja funksionoi. Mbrojtja funksionoi. Edhe kundrejt presionit të lartë që krijoi kundërshtari. Çfarë skuadre është realisht Saburtalo nëse Ylljaga më shkruante mbrëm, e cë ka pak që është një skuadër me përvojë më shumë se sa Partizani në Europë. Po, është e vërtetë. Edhe unë kam parë statistikat dhe formacioni me të cilin Saburtalo luajti ndeshjen e parë në Gori ka afro 60 ndeshje në Kupat e Europës, ndërsa lojtarët e Partizanit diku 38-39 ndeshje. Që do të thot ka dhe lojtarë që kanë luajtur në kupat në grupet e Europa Ligës, kështu që trajneri në ndeshjen e parë ndoshta kërkoi të fuste në kurth Partizanin. Unë gacmova pak në konferencën për shtyp, po tha që nuk e kisha për këtë, nuk ishte fare strategji për të çuar presionin tek Partizani, por e bëra për të respektuar Partizanin sepse është një klub me histori, tha, ndërsa ne jemi një ekip i vogël në aspektin e historisë.
Po Saburtalo është një ekip që luan shpejt me lojtarë të rinj, tashmë kemi thënë gjithmonë dhe ndoshta do të vinë pa presion. Do të luajnë për të marrë fitoren, sepse nuk kanë çfarë të mbasin më. Nuk kanë çfarë të mbasin. Kjo është e vërtetë se vinë me një disavantazh. Por mund ndikoj lodhja. Lodhja mund të jetë një aspekt shumë i rëndësishëm, sepse unë e provova vetë. Ne udhëtuam me charter direkt nga Tirana në Tbilisi, kurse ata kanë ardhur me dy linja, kështu që kjo gjë mund t'i pengoj pak. Mund t'i pengoj, megjithatë kanë ardhur kanë dy ditë parë dje përpara, duke nisur edhe nga kjo që sapo that. Fakti është që ka një pikë agresive, ka një pikë shumë vështirë, shumë të rëndësishme që do të bëj kujdes me vetja Partizanit tek ajo skuadër. Është Juri Tabatace, është një nga lojtarët më të rrezikshëm, i cili shihet si ylli i skuadrës. Por që në ndeshjen e parë nuk la ndonjë gjurmë të jashtëzakonshme. Thjesht në aspektin mediatik ishte ai që përfitej më shumë, që doli në konferencë, por që në fushë nuk e pashë që ishte një rrezik konstant për skuadrën e Partizanit. Megjithatë kam idenë që Partizani do t'i marr masat jo vetëm për atë, por për të gjithë lojtarët e tjerë dhe për strategjinë që Saburtalo do të ketë. Saburtalo, gjend realisht duke qenë se i pe edhe për shkak të profesionit, prap Tirana godet më shumë në emra, po nuk e reflektoj në fush. Partizani e reflektoj në fush. Partizani po tregojt më shumë grup, një skuadër. Tirana ndoshta e përgatiti ndeshen kesh në dyja ndeshet, ajo që është diskutuar gjatë gjithë tyre ditve, duke si kur e përsërisim gjithmonë, por ama ka dhe diçka që Dudelange nuk është ekip amator, si që thuhet në përmedia. Luksemburgu gjithashtu si kontare, në qofse keni vërre, është rritur shumë. Nuk është më parë se i Luksemburgu që luante me Shqipërinë, ne pretendonin ta mundim lehtësisht. Mundi kontaren De Biazi 2001 në emisore. Po, para shumë vitesh. Dhe një njerëz zgjuar që merret me këtë punë mjafton të klikonte në rrjetet sociale të Dudelanshit për ta kuptuar që ishte një ekip shumë serioz. Ekipi duket nga mënyra se si ka fotot, si ka njoftimet e ndeshjeve, mënyra si ka rrjetet sociale, çka tregonte që ishte një klub me projekt konkret. Që do thotë Tirana duhet bënde kujdes që në startin e kësaj ndeshje. Në intuitin tënde dhe në njohjen, le të themi të plot, të organikës, po edhe të rreshtimit, ku është emergjenca kryesore e Partizanit për të ndërhyrë, flasë për një sezon të gjatë? E kuptoj, gjithçka do të varet edhe nga merkato në dalje, në fakt. Edhe merkato në dalje. Përfitet për bitrin që mund të largohet, edhe pse trajneri tha që ai do të qëndroj, po jo me shumë siguri e tha këtë në konferencë. Në qoftë se largohet bitri, pastaj duhet patjetër një mbrojtës i kalibrit lart për të përballuar gjithë sezonin. Por duket sikur Partizani po punon me fshehtësi dhe me qetësi për ndërtuar një ekip pretendent për titullin kampion. Skuka dhe Cara e mbajnë dot, unë personalisht mendoj jo, nuk e mbajnë dot peshën e një sezoni. Le të themi atë, le të themi të tagrin e liderit për të mbajtur gjallë një sezon. E kuptoj çfarë do të thuash, por Skuka dhe Cara mund të kenë fatin që të bëhen dhe ata kampion bashkë me Partizanin, në kuptimin që tjerë në proces rritje të vazhdueshëm në këtë sezon, dhe në fundin e sezonit mund të flasim për dy lidera. Për dy lidera. Do të thënë ky mund të jetë sezoni i tyre i të vërtetës. Që mund të rriten, por nëse kemi Xhixha Seferi dhe Skuka Cara, disniveli është i madh, që nuk u treguan. Eksperjenca është në anën e Tiranës, ka që Seferit ka luajtur në nivele më të larta, por që Skuka dhe Cara janë hapat e parë, kam iden të një karriere shkëlqyer. Dhe ju e cekët pak, nëse ikën Bitri, do të nxjerr shumë zbuluar dhe Belicën, sepse kam përshtypjen unë kuptoj që Bitri e mbulon shumë edhe pozicion e Belicës. Po, është e vërtet. Do më thënë, do duhet pak punë pastaj që Belica të gjej gjuhën e përbashkët me mbrojtësin tjetër që do të vi. Po Bitri është një lojtar shumë i rëndësishëm, jo vetëm në fush, po edhe jashtë fushet e Partizani, me atë që kuptova, është si një kapiten pa shirit, le të themi. Ai që bën grupin, që organizon djemt, që festonin mbas ndeshjes. Gent, në këto dy ngacmime të fundit, përvojë e bukur edhe këto transmetime direkte? Po, shumë e bukur. Shumë e bukur. Krejt ndryshe nga gazeta që ne ishim mësuar këto më parë. Pa tjetër, ti je afër një përgjegjësi më ndryshe. Ti je afër skuadrave, ti shohësh çfarë bëjnë si stërvitjen, ti jetosh me lojtarët ato 2-3 ditë. Trajneri i skuadrës Gjiani është agresiv. Jo, është i qetë. Është i qetë. Është i qetë. Një trajner i stilit Allegri, kam përshtypjen. Po. Jo Conte. Megjithatë, fakti është që ti do të ngacmoj pak, besoj u dorëzuat edhe si interist që Juventusi është një para deri tani. Merkato interesante e Juventusit, po shohim, nuk ka mbaruar ende merkato për të
për bër bilancën. Po shoh Interin që përpos Lukakut, okay, Aslanin po heq vetë, nuk është se po është mjaftuar me aq. Flitet për Bremer, që mund transferohet edhe ëndra e madhe pastaj është Paulo Dybala, po që Napoli dhe Roma. Po pra, po lexojsha sot që është Napoli afër. Janë futur në gar për të. Dhe shumë pasiv shoh Milanin. Milani mbeti till për shkak se Maldini dhe Masara rinovuan shumë vonë, edhe thuaj se të gjithë lojtarët që ata kishin garantuar ikën, si Botman, Renato Sanchez gjithashtu, dhe tani do të fillojnë nga e para për të hedhur bazat e Mercados Milani. Dhe gjithmonë në gjithmonë Over Sport, Sport Serie A rikthehet në 13 gusht. 13 gusht, një javë përpara Superiores. Mirë, Gent, faleminderit. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi me Gent Alinanin, gazetar sportiv.